Progress. Mirë më njësë Blaranda. Më njësë, në fja. Mirë. Pak e rufosur, po mirë. E, në po është piska. Po, ashtu është. është sezon virozash, kështu që do përpishemi të jemi sa më në formë. Të presim dhe kocat e tjera. Sot është një masterclass në të cilën unë e kam bazuar për shkak të pyetjeve të shumta që ju më keni drejtuar në privat pas sfidës së parë. E pashtu udhës që ta nisja me mënyrat se si juve mund dhe duhet të përqendroheni për të ndërmarrë një iniciativë qoftë dhe për të vendosur një objektiv të ri në jetën tuaj për të ndryshuar sadopak stilin tuaj të jetesës. Është shumë e rëndësishme dhe unë e theksoj gjithmonë edhe në trajnimet e mia që të gjithë personat të cilët nuk ndihen mirë me veten, për shëndetje Angelina, të cilët kanë probleme me përqendrimin ose kanë probleme të ndryshme me stresin, është mirë që të punojnë në fillim me veten e tyre. Kjo është gjëja më e rëndësishme. Njohja e vetes edhe sinjalet që ne na transmeton trupi çdo ditë vjen dhe arrin të bëhet në atë mënyrë kur ju të punoni çdo ditë me veten tuaj. Është një gjë e cila nuk mbaron kur deri, përshëndetje Megi, deri në momentin që ne do të mbyllim sytë nga kjo jetë. Është shumë e rëndësishme dhe e cek gjithmonë sepse çdo gjë tjetër që ne na vim brapa është pasoj e mos respektimit dhe mos vendosjes së një rutine për veten tonë. Do të anis tek përqëndrimi, dhe pse do të anis tek përqëndrimi? Për para 4 vitesh në karantin, kura karantina në rang global dhe u mbyllëm dhe u izoluam, unë kam bërë një studim këtu në Barcelonë në mbi 10 lagje të Barcelonës dhe mbi 80.000 persona, se si ndikonte mësimi online dhe çfarë duhet të kishim për të përqendruar dhe për të rritur përqendrimin gjatë një ore të mësimit online. E kam botuar dhe një libër për këtë arsye, është ky libri që unë e kam botuar në Amazon, është një libër goxha i shitur në gjuhën angleze dhe kam nisur që prej asaj kohe që unë të mundem të jap shpjegimet e mia në bazë shkencore, duke qenë nga shkolla që unë kam ardhur, sepse kam bërë një shkollë për sa i përket zhvillimit social, personal dhe asaj të karrierës, nuk kam lindur nga dije dhe erdha këtu thjesht sepse doja të bëja diçka dhe nuk kisha çfarë të bëja. Një nga metodat e para që unë ju sugjeroj goca për të rritur përqendrimin është të jeni persona të cilët duhet të keni një dietë ushqimore sa më të rregullt. Që çfarë do të thotë kjo? E para njerë duhet a vendosni, ka shumë goca që unë i pyes, a merni dhe a pini sasi ujë mjaftueshëm? Ato në njerë që eshin dhe më thonë, çfarë është kjo pyetje, absurde që ti bëm, nuk është se ne na nevojitet ujë dhe nuk do të apim. Si inxhinierë kimiste në profesionin e parë, duhet të dini që në përmbajtjen e këti ujt ka elektrolit të cilët janë shumë të fuqishëm dhe për çfarë shërbejnë këta.
Shkencërisht, ne kemi një pomë në trurin tonë, pompa natrium potasium, e cila bën ekuilibrin e kujt, e elektrolitve, e cila bën të mundur që me anë të ekuilibrit të këtyre elektrolitve, ne të na përcillet siç duhet sinjali nervor në trurin tonë ku ne marrim komandat nga faktorët të jashtëm. Dhe në momentin që ne nuk kemi elektrolitët e duhur në trurin tonë, ne pësojmë gjendje të ndryshme. Humbasim përqendrimin, humbasim ndjenjat, nuk marrim dot frymë. Pra, kjo vjen nga mungesa e elektrolitve. Elektrolitë të ndryshëm si natrium, potasium, kalium, kalcium, të cilët ne duhet i marrim çdo mëngjes dhe niseni, nëse ende nuk keni nisur juve të merrni veprim, niseni me një godull 250 ml çdo mëngjes që ta pini e sot, sepse i jepni trupit tuaj energjinë e duhur që i nevojitet pas një nate të gjatë 6 orarshe që truri është në gjendje të fjetur, nuk punon. Punon, po punon, nuk them që nuk punon fare, por nuk punon siç punon gjatë kohës që ne jemi aktiv. Kështu që me një gotë ujë që në mëngjes, esëll, juve jep një energjinë e duhur trupit tuaj dhe trurit tuaj që ai të jetë i fokusuar gjatë ditës dhe të mos ja humbish përqendrimin. Pra gjëja e parë. Gjëja e dytë. Shpeshherë kam parë që mungesa informacionit që merret bën që shumica e vajzave ta anashkaloj dhe marrjen e vitaminave dhe mineraleve ka një interferim të zërave. Ju lutem i mbyllni zërat. Prej të bëju mute, sepse interferohet me zërin tim dhe nuk dëgjohet. Metoda e dytë dhe mënyra e dytë është të merrni vitamina dhe mineralet e nevojshme. Vitaminat e nevojshme të cilat ushqejnë trurin janë është magneziumi, ju e shikoni këtu, dhe kompleksi vitaminave B, që është që janë B1-shi, B6-ta dhe B12-ta. Unë këto, tani pas lindjes që jam, absolutisht që është shumë e nevojshme ti marrësh, por edhe gjatë kohës që jemi normal, nuk kemi gjendje ankthie, nuk kemi gjendje depresioni, nuk kemi asnjë nga atake paniku, është shumë e nevojshme që juve ta ushqeni trurin tuaj me këto vitamina, sepse mungesa e tyre, pra një nga, në bazë të studimeve të shumta të neuroshkencës, një nga arsyet kryesore që truri e humbet përqendrimin dhe ju çon juve shpeshherë në gjendje të ndryshme anomalie është për shkak sepse ai nuk ushqehet siç duhet. Pra, gjithçka nis nga mënyra dhe stili juaj i të ushqyerit. Gjithçka nis dhe nuk është vonë që të thoni që unë kështu e kam marrë këtë rutinë dhe nuk mund ta ndryshoj. Mund ta ndryshoni absolutisht. Një godull në mëngjes mund ta bëj gjithsecila nga ne. Para se të konsumoj mëngjesin, duhet të konsumoj këtë godull me ujë esu, sepse mund të futeni të googulloni, në qoftë se ju duket abstrakte këto që unë po ju them, por absolutisht të dini diçka. Unë në qoftë se nxjerr diçka dhe them diçka nga goja ime, ta dini që është 1000 herë e ulumtuar, plus që unë jam kërkuese shkencore në nivel internacional në botimet që kam bërë. Kështu që një gjë që mund ta them dhe shpreh, e them me bindje dhe sigurinë më të madhe. Hapi i dytë, hapi i tretë që unë ju konsider që juve ju kosh, që ju këshilloj juve që të ndërmerrni është të ndërmerrni aktivitet fizik. Truri është një muskul, siç e the ka dhe në masterklasin e mëparshëm, është një muskul i cili ka nevojë që të jetë gjatë gjithë kohës, të jetë në lëvizje dhe muskujt, ashtu sikur se vëmë në lëvizje muskujt e këmbëve, të duarve, edhe truri duhet të punojë dhe duhet të kuret dhe të jetë në gjendjen e tij normale për të funksionuar dhe që të jetë në gjendje normale. Një nga gjërat më të vështira që ne kemi kaluar është pandemia, sepse kemi qenë të izoluar dhe nuk kemi pasur mundësi që të kemi aktivitet fizik. Edhe pse e kemi ndërmarrë në shtëpi, ku filluan motivimet për të ndërmarrë aktivitet fizik në shtëpi, ecjet ishin të sepse ecjet ishin të reduktuara. Juve në qoftë se nuk keni mundësi të shkoni në palestër, filloni që të bëni ushtrime në shtëpi. Filloni me 5 minuta. Dhimbja që ju do të ndjeni në lidhje me kontraktimet muskulore nuk është asnjë gjë, më besoni, nga problematikat që mund t'ju shfaqen në një të ardhme nëse nuk ndërmerrni veprim.
Në qofë se juve nuk i thoni vetës që unë do marrë veprim sot, sepse është shumë e rëndësishme pjesa kujdesjes dhe pasjes së një rutine për veten tuaj. Pra, e para konsumoni ujë, e dyta konsumoni vitamina, e treta konsumoni aktivitet fizik. Pra 5 minuta aktivitet, në qofë se s'bëni do 30 minuta, bëni 5 minuta çdo ditë deri në fund të sfidës, që janë 150 minuta që juve i keni. Shumë e vërtet ajo e ujit, unë e përdor dhe më ndihmon shumë më parë vuaja nga problemet e kapslokut, po, sepse trupi jon ndonjëherë i shikoj mesazhet sepse dua që të jem në ndërveprim me ju goca, kështu që është e mira që juve të më pyesni dhe të qofse keni problematika nga sfida e mëparshme apo çfarë keni pasur paqartësi, mund të më shkruani dhe në privat siç e kanë bërë shumica e gocave. Është shumë e rëndësishme sepse trupi jon mban shumë toksina dhe në momentin që mban shumë toksina ai ka nevojë që t'i nxjerrë jashtë ato toksinat dhe në qoftë se ju nuk e ndihmoni trupin tuaj dhe qëndroni të hidratuara, trupi nuk ju ndihmon dot ju. Trupi nuk ju ndihmon dot ju. Ai jep sinjale dhe ju duhet t'i kuptoni këto sinjale. Duhet të qëndroni në koherencë. Një rutinë fillon dhe mësohet në momentin që përsëritet, bëhet e përsëritshme her pas here, pas here, ashtu sikurse mësoni fëmijët tuaj që të thonë një fjalë, sikurse mësoni fëmijët tuaj që të formojnë një fjali, sepse vijnë në mënyrë graduale. Nuk duhet të vijë në një mënyrë të detyrueshme dhe të imponueshme me zor. Në qoftë se ndjeni dhimbje, po ju a them dhe po ju a ripërsëris dhe njëherë, që të bëni 30 minuta stërvitje në ditë, bëni 5 minuta aty ku jeni, unë këtu ku jam, mund të hap duart, mund të gre duart lart 5 minuta, mund të shtrihem, të bëj stretching. Këtu ku jeni, edhe nëse punoni nga shtëpia online, në karrige ku jeni, mund të bëni ushtrime. Është shumë e thjeshtë kjo pjesë. Unë do ju tregoj një aplikacion që ju ndihmon që të shikoni video dhe ju ndihmon që juve të forconi ato pjesë që ju dëshironi pa u lodhur dhe pa u sforcuar. Kjo është shumë shumë e rëndësishme. Pjesa e katërt. Pra, mënyra e katërt që unë do t'ju rekomandoja ju. Mënyra e katërt që unë do t'ju rekomandoja është që të filloni që në dietën tuaj ushqimore të eliminoni kriparat dhe sheqernën. Pse? Kripa është një nga armiqt më të mëdhenj që ne kemi, sepse qëndron në organizmin ton prej vitesh. Prej vitesh. E thënë nga shkencëtarët, kjo e provuar, sepse shkenca ka këtë gjë. E mira shkencës është që ngren një hipotezë, bëhet një eksperiment dhe vërtetohet kryp. Po, trupi jonë është 75% ujë. Po, është 75% ujë, kështu që është shumë e nevojshme që ne të qëndrojmë të hidratuar. Kripa është një nga elementët më të dëmshëm që mund të t'i jep në ju organizmi tuaj, sepse në rast të parë do t'ju shkaktoj probleme të shumta me veshkat, me sistemin e filtrimit të gjakut, e cila dhe çfarë do ndodhi pastaj? Bllokimi i kalimit të gjakut në përvera, venat, më falni, arteriet dhe kapilarët tan ju sjell probleme me mbushjen tuaj me oksigjen. Ju nuk mbusheni siç duhet me oksigjen dhe truri juaj nuk mbushet siç duhet me oksigjen dhe kalon në një gjendje jo normale. Në një gjendje jo normale, sepse po bizetoja me disa goca para disa ditësh dhe më tha unë nuk mund të përqendrohem dot. I tha çfarë ha? Pyetja e parë që i bëra. Çfarë konsumon? Pra, çfarë konsumoni ju që ju nuk qëndroni dot të përqendruar gjatë ditës? A i bëni këto, do thoni ju, ndoshta dhe i bëjmë, ndoshta dhe mund t'i bëjmë, por ndonjëherë i harojmë, jo, kjo është shumë e nevojshme. Ashtu sikur se ju shikoni dhe bëni scroll, jam e sikur që bëni scroll në Instagram 10 minuta, juve 5 minuta mund t'i kushtoni vetes tuaj dhe të kryeni diçka, një aktivitet dhe të mereni me veten tuaj, 5 minuta në ditë. Pra, eliminoni kripën. Unë jam një person që ndoshta e ka marrë që nga fëmijëria, nga IMM, unë edhe gjellë shumë herë nuk i hedh kripë. Ndonjëherë haroj me qëllim dhe ndonjëherë e bëj hedh shumë pak. Jam një person që nuk përdor fare kripë në rutinën time. Është një gjë që unë e kam shmangur këtu e shumë vite përpara, por mund ta shmangni dhe ju. Mund ta zëvendësoni me produkte ushqimore të cilat kanë nivel të lartë elektrolitësh. Produkte të cilat kanë nivel të lartë elektrolitësh dhe që rrisin shumë përqendrimin janë frutat e thata. Një grusht frutash të thata në ditë është shumë e nevojshme. Do thoni nuk ka mundësi ekonomike ta blej. Okej, mundet ta zëvendësoni
mund të ta zgjendësoni me bërjen e smoothie të lëngjeve të cilat janë në gjendjen e tyre jo lëng, po janë në gjendjen e tyre një konsistent, në të cilën merret edhe pjesa, mos i shtrydhni frutat, pra mos i bëni frutat smooth, duke ju eshu lëkurën. Lëkura ka shumë elektrolit të nevojshëm që ju nevojitet për organizmin tuaj. Si për mirëmbajtjen e jashtme të lëkurës, sidomos të pjesës së lëkurës, por edhe për trurin. Pra, i shtrydhni së bashku me, i konsumoni frutat së bashku me lëkurë. Aty ka, lëkura ka vitaminat dhe mineralet më të nevojshme që ju nevojiten për trupin tuaj. Është shumë e rëndësishme respektimi, pra hapi i radhës, pra hapi 5, është shumë e rëndësishme respektimi orareve. Respektimi orareve kur ju hani. Kur isha në Tiranë që punoja dy punë, bëja dhe punën e shtetit si inspektore e shëndetit, por bëja dhe punën e privatit në një kompani të madhe e-commerce-i, unë haroja të ajen. Unë haroja të ajen sepse puna ime kush është në Tiranë, inspektoriati i shëndetit ishte në kino studio dhe puna e privatit e kompanisë ku unë punoja dhe isha një nga liderat e kësaj kompanie ishte në komunën e Parisit. Pra ishte nga një ricep i Tiranës në ricepin tjetër. Dhe më besoni, unë haroja të haja dhe arriti një moment para se të vija në Spanjë që unë rash. Pra isha në shtëpi mirë e bukur dhe unë mbaj ekuilibrin dhe rash në tokë. Rast në tokë sepse niveli i hekurit tim kur bëra analiza kishte ikur, ishte ulur dhe kishin boshatisur depot e hekurit në një, pra feritina dhe serotonina ime ishte në nivele skandaloze. Unë nuk kisha më fuqi të qëndroja në këmbë, sepse ja kisha bërë vetë vetes, me idenë që duhet të sforcohem për këtë, me idenë që më duhen lekë për atë, sepse duhet të bëj dhe këtë, sepse nuk mund ta lija punën e shtetit se kisha bërë një kontratë, sepse nuk mund të lija dhe punën e private sepse paguhesha shumë mirë. Unë e lash veten time në këtë gjendje dhe është një e vërtet shumë e madhe për personat për shumë që mua më rrethojnë dhe e din pjesën time, e din këtë pjesë. Dhe unë e lash veten në atë gjendje sepse e kisha në dorë, por unë i kushtova rëndësi paras. I kushtova rëndësi mirëqenies ekonomike që të gjithë flasin në rrjetet sociale, por stop. Duhet i kushtoni rëndësi në rast të parë mirëqenies së vetes tuaj. Mirëqenies mendore, ajo ka rëndësi. Në momentin që juve lini shëndetin pas dore, shëndeti do t'ju lëj, si çdo gjë tjetër. Po e lat do t'ju lëj. Është një shprehje e urtë që ne themi, nëse sa arrin ta bësh dhe e lë diçka, do t'ju lëj ajo juve. Nëse ju kushtoni kohë, nuk edhe kështu është dhe me fëmijën, kështu është dhe me partnerin, kështu është dhe me kolegun, kështu është dhe me shoqërinë, kështu është dhe me familjarët. Pra, nëse nuk kushton kohë në persona, në gjëra që ty të intereson, ato do t'ju lënë. Pra është shumë e rëndësishme që juve të kushtoni vetes tuaj kohë ditore. Është shumë e rëndësishme dhe nuk e them kot këtë. Unë e them nga eksperjenca, po e them dhe nga pjesa që ne në shkollë këtu në Spanjë, të paktën në Europë, bëhen eksperimentime në grupe të ndryshme njerëzish, ku shikohet dhe maten nivele të ndryshme të impulseve nervore dhe i lën. Maten 3 ditë duke i lën personat të konsumojnë kafe dhe sheqer çdo mëngjes, ndërsa një person i tjetër i jep që të ushqehet me çaj dhe në mënyrë të shëndetshme me një toast, me një buk toast dhe tjetri që mund të ajë brioche dhe kafe me dy zarfa sheqer, se tani s'po kujtohet shipa si i thon asaj atyre paketave të sheqerit. Dhe e kanë matur dhe un kam qenë pjesë e atij studimi që është bërë këtu. Dhe e kanë matur dhe kanë parë nivele shumë të larta që janë shfaqur tek ky person dhe tek ta individ të agresivitetit, impulsivitetit, të shpërthimeve nervore, të humbjes e ekuilibrit, të demotivimit që nisin diçka tani dhe e lëm për një herë pas 10 ditësh, sepse e nisi me shumë vrull dhe pastaj e lëm, sepse ata i kanë dhënë trupit të tyre sheqerna. Sheqernat janë të nevojshme, por janë sheqerni industrial, si që është sheqeri që juve që ne konsumojmë në për produkte të ndryshme, si që janë kek, brioche, torta, pasta të ndryshme që kanë sheqerna industrial, a ishtë i rezikshëm. A i si e probleme nga më të shumëtat dhe mbi të gjitha probleme me trurin. Dhe sot, në Organizata Botërore e Shëndetit, 1 në 10 fëmijë bua nga obezitet.
kurvojnë fëmijët nga obeziteti. Imagjino prindrit e tyre që ju implementojnë këtë lloj mënyre që ata të ushqehen të keq ushqehen, pra të ushqehen në një mënyrë të çrregullt. Respektimi i orareve të ushqimit ka shumë rëndësi, sepse në rast të parë trupi juaj ka nevojë që të ushqehet, që të marrë dozën e nevojshme që ai të ketë energjinë e duhur ditore, pa të cilën nuk mundet të bëjë dot asnjë gjë. Ju a ripërsëris disa herë këtë në mënyrë të tillë që t'ju jap dhe t'ju ngulis në tru që është kaq e nevojshme që ti respektoni këto gjëra që juve ndoshta i keni anashkaluar dhe ndoshta nuk i keni respektuar siç duhet dhe e humbni në një mënyrë apo në një tjetër për qëndrimin tuaj. Pjesa tjetër është bërja analizave. Duhet të bëni analiza dhe të shikoni nivelet e mineraleve tuaja, nivelet e hekurit, nivelet tuaja të sheqernave, nivelet e trigliceridëve, sepse janë ato që juve kafe nuk kam filluar të pi pa sheqer, thot Elvira. Dhe shumë mirë bën. Unë kam 3 vite që e pi pa sheqer dhe në Shqipëri për shkakun nuk kam konsumuar kur kafe me qumësht. Njerëzit thonë konsumo kafe me qumësht, por kafja me qumësht nuk është e rekomandueshme shkencërisht, sepse bashkohet kafeina me laktozën dhe shkaktohet, pra laktoza është një enzim në trupin e njeriu. Me thëmë, po doa shpjegoj shkencërisht dhe po doa shpjegoj, po përpishen të shpjegoj në mënyrë sa më të thjeshtë që mos t'ju ngarkoj nga ana shkencore. Është një enzim. Unë për shumë jam intolerante nga laktoza dhe falë zotit në njerë që jam, sepse nuk kam konsumuar kur kafe me qumësht. Ajo bënd të mundur, bashkimi, unë 7 vjetë, thot, unë do t'i letoj të gjitha mesajet, goca, pa më rak, bashkimi i enzimës me një neurotransmetues të fuqishëm si që është kafeina, bënd të mundur që ajo në trurin e personit të shkarkoj dhe të eliminoj elektrolitët, këta elektrolit të fuqishëm të cilët bënin të mundur funksionimin e kësaj pompe që ne na gjendet në tru, e cila ne na përcjell impulset nervore. Kështu që kujdesni me informacionet që merrni dhe si ju a transmetojnë, sepse shkencërisht janë kështu. Dhe nëse dhe më besoni për një gjë, në qofse ju nuk besoni Kristianën, futuni në Google dhe thoni pse thot kjo këtë. Unë për shumë shpesher në përtrajnime të ndryshme, edhe përgjithsisht të huaja, unë që e vogël kam hyrë një ndërshipe të huaja, thoja me vete pse thot kjo këtë dhe veja googloja direkt. Veja googloja, okay, ka informacione pa fund Google-i, por veja e googloja në organizata, në Organizatën Botërore të Shëndetit që japin informacion, në gazeta shkencore që japin informacion. Pra, jo te individ të cilët juve nuk i njihni. Nga ana virtuale, se si ju shfaqen është tjetër gjë, po ju nuk i njihni se çfarë shkollime kanë bërë në të vërtetë ata. Dhe gjëja më e çmendur që po bëhet sot në Shqipëri është që shumica e personave nuk janë atë postin e duhur që janë dhe po japin dhe po shesin mend kur nuk kanë. Kështu që bëni pa kujdes me këtë pjesën, nga e merrni informacionin, si e merrni dhe kush ua jep informacionin, se është shumë e rëndësishme se si e mbushni trurin tuaj dhe mirëqenien tuaj mendore, si e mirëmbani. Ashtu sikur se mirëmbani higjienën. Truri juaj ka nevojë për higjienë. Qofse pastroni, un jam një njerëz për shkakun që nuk dua shumë mobilje në shtëpi, më stresojnë. Mobiljet e tepërta, rrobat e tepërta dhe un shpeshherë çdo sezon i eliminoj dhe i çoj në përbamirësi. Dhe në momentin që unë pastroj shtëpinë time, duhet mendoj që duhet pastroni dhe trurin, dhomat e trurit tuaj që kanë nevojë, ta pastroni nga njerëzit toksik, ta pastroni nga zakonet të këqija, ta pastroni nga një rutinë apo një stil që nuk ju pëlqen. Pra filloni dhe bëni diçka të vogël ditë për ditë, e cila do t'ju shpërblet. Ma besoni që do t'ju shpërblet. Jo vetëm në fund të kësaj sfide që është vetëm një muaj, por edhe pasi të kaloj 2 apo 3 apo dhe 1 vit do ta shikoni që do ta ndjeni veten shumë herë më ndryshe. Rritja e përqendrimit është vërtetuar dhe është matur, një metodë tjetër është nëpërmjet disa aromave, këtu në Spanjë është dhe në Europë është kjo pjesë, ka dalë disa vite, këto vitet e fundit, aroma terapeutike. Pra, terapia me anë të aromave, quhet ndryshe, në Shqip, e cila, duke nuhatur një aromë që ju keni, rrisni përqendrimin tuaj.
Unë për shembull e kam një varësi që e vogël nga vanilja. Më pëlqejnë shumë gjërat të cilat lidhen me vaniljen, me aromën e vaniljes. Dhe unë çdo gjë në shtëpi, jo vetëm tani që i bëj vetë, pra i përdor dhe i përgatis vetë, po dhe më përpara, edhe aromatizuesit i merja gjithmonë me aromën e vaniljes. Ajo më qetësonte. Dhe në momenti që truri juaj qetësohet, rritet përqendrimi. Pse? Pse ndodh kjo? Gjithmonë ka një pse, dhe unë e them gjithmonë dhe ja them vetes dhe po ju a them dhe ju që ta bëni këtë gjë. Pse? Në momentin kur ju jeni të qetë, kur uji është i qetë dhe nuk ushtrohet presion mbi ujin, si mund të ushtrohet presion? Hidhni ju merrni tani dhe hidhni një gomë brenda në ujë, do të shikoni që do t'ju dalin nga gota disa pikla ujë dhe do ta lagin ambientin ku ndodhet. Dhe presioni kështu ndodh. Po e marr shembull që ju ta kuptoni. Në momentin që jeni në presion, truri juaj nuk funksionon siç duhet me oksigjen. Dhe juve keni aritmi ose keni djersitje ose keni shpërqendrim ose gjendeni në një gjendje në të cilën në një gjendje paniku në të cilën nuk dini se çfarë të bëni më përpara. Shpeshherë gocat thonë që kemi dridhje të duarve, shpeshherë lotojnë, shpeshherë për shembull ju shoqërohet me probleme në frymarrje, ju mbahet fryma dhe ai presioni që ju vete në tru është për shkak sepse truri juaj nuk funksionon siç duhet, nuk po merr siç duhet oksigjeni në duhur. Kjo është arsyeja kyçore. Dhe aromat, pra, pjesa e aromave si ndikon, aromat natyrore, bimore, siç është për shembull vanilja, siç është kanella, siç është bimë të ndryshme, siç është mentja, po ta nuk hasni mente, siç është rozmarina, siç është eukaliptusi. Ju jep për shumë, nëse nuk hasni, jo vetëm që ndihmon shumë kremra të ndryshme të fëmijëve tuaj, jam me eukaliptus, jam me vajra esencial të eukaliptusit që jo vetëm çlirojnë rrugët e frymarrjes, po edhe ndihmojnë bebin që të jetë më i relaksuar, sepse e përthith më shpejt trupi. Kështu ndodh edhe me aromën, në momentin që ne nuk hasim gjendja juaj dhe këtë do ta bëni në momentet kur jeni në momente të vështira emocionale, në ditë të ngarkuara, nuk hasni diçka që lidhet me ju. Jam e sigurt që diçka me ju lidhet. Nëse nuk lidhet vanilja siç lidhet me mua, do lidhet një nga këto emrat e bimëve që unë ju thash sepse është e nevojshme. Ose bëheni ju pjesë të rutinës tuaj. Bani një parfum solid për shembull. Një parfum solid i cili është me vazelin dhe me një nga vajrat esencial që unë përdora këtu që ju thash, ose kanella, ose eukaliptusi, ose mentja, gjithçka, dhe filloni nuhatni sepse do qetësoheni. Ma besoni që do qetësoheni për këtë. Për të rritur përqendrimin duhet në rast të parë juve të flisni dhe të jeni të qetë kur flisni. Juve duhet të kuptoni që kur flisni, harxhoni energji. Sa më të qetë të jeni, Elvira ja po nuhat diçka se po e shikoj. Po nuhat kanell. Sa mirë. Sa mirë kur i shikoj, e di, vërtet më mbushet shumë zemra kur i shikoj kështu që kur ndërmerrni iniciativa dhe kur jeni kështu live me mua. Realisht, unë ndjej çdo lloj gjëje me shumë nga gocat që i kam të pranishme si në trajnimet e mia, po dhe si në iniciativat e mia falas për t'ju ndihmuar, i ndjej vërtet kur ato më shkruajnë dhe kur vërtet kanë probleme emocionale dhe probleme vërtet të një gjendje mendore që unë e kam kaluar vetë sepse ju a thash që kam ardhur nga një depresh shumë e rëndë. Kështu që unë nuk kam tur të them nga e kaluara ime. Nuk kam fare tur të them nga kam ardhur dhe si kam ardhur. Kështu që nga këtë pjesë mund të tregojeni shumë të çlirta që të më shkruani dhe absolutisht kam një konfidencë 100%, nuk ndaj asnjë gjë tuajat pa miratimin tuaj dhe pa ju pyetur që mund ta ndaj diçka apo mund ta bëj diçka në miratimin tuaj gjithmonë. Kështu që ndihuni gjithmonë të lirshme që të më shkruani. Më shikoni si shoqen tuaj, si një shoqe që ndoshta nuk e keni takuar kurrë, por ja që fati ju ra që ta takoni tani më dhe që ta njihni këtë shoqen tuaj. Dhe do të jem aty për t'ju dhënë rekomandimi aq sa unë di, aq sa nuk di, pastaj dhe pjesa tjetër i takon personave dhe profesionistëve të tjerë, kështu që unë nuk e bëj dot rolin e një diçkaje që nuk e kam dhe e cek gjithmonë këtë pjesë. Pra, juve jepi një kohë, hapi 7, është jepi një kohë vetes tuaj për të folur qartë. Nëse jeni në një debat, gjithsecili nga ne ka rastisur,
në debate të forta, familjare, shoqërore, pune, konflikte, dhe shpeshere kemi ngritur zëri më shumë se ç'duhet. Duhet ta dini që ngritja e zërit është një formë me të cilën truri juaj ju jep juve si sinjal në momentin kur ju keni frikë ta përballoni diçka me qetësi. Pra, pasiguria dhe frika që të përballeni me qetësi me diçka ju bën të ngrini tonalitetet e zërit. Tonaliteti i zërit nuk është mirë të ngrihet sepse humbet truri frekuenca. Humbet frekuenca nga më të ndryshmet. Persona që punojnë me yoga, me meditime, dinë shumë mirë të pjesën e frekuencave. Shumë herë më shumë sesa unë, që meditimin ka 3 vite pak që ka nisur që ta bëj. Të jem e sinqert për këtë pjesë. Dhe nga ana e fizikës kuantike që unë kam bërë në shkollë, vite shkolle, 5 vite shkolle, humbja e frekuencave të trurit sjell në problematika të shumta të ekuilibrit tuaj. Një nga ato është depërqendrimi. Prandaj mësojeni veten ta relaksoni edhe kur jeni në problematika të shumta me familjarin, me fëmijët tuaj. Merrni frymë, përdoreni shumë pjesën e frymarrjes. Unë shpeshherë kur jam e inatosur me fëmijët për shkak të rrëmujrave që mund të më bëjnë në shtëpi, i them vetes Kristiana numëro deri në 10 dhe qetëso. Numëro deri në 10 qetësisht dhe qetësoni. Nëse nuk qetësosh, ik nga dhoma tjetër dhe lere fëmijën të veprojë në dhomën që ti nuk je që të mos agravosh në tone apo mos të dalësh nga vetja jote. Janë metoda të cilat unë i kam praktikuar si Kristi, ndoshta juve nuk gjendeni në këto metoda, por jam e sigur që një nga këto 8 metoda që ju thash deri më tani do gjendeni. Jam shumë e sigur për këtë pjesë. Metoda tjetër, metoda e parafundit që unë përdor dhe shpeshherë është dëgjimi i muzikës. Unë dëgjoj muzikë për të rritur përqendrimin tim sepse më relakson dhe ul vibrimet e trurit tim në atë lloj gjendje që unë kam nevojë që relaksohem, që ndihem mirë. Pra, juve mund të lidheni muzikën, mund ta lidhni muzikën tuaj me një muzikë latine të fuqishme, por mund ta lidhni dhe një muzikë shumë melankolike ose një muzikë qetësuese, muzikat indiane ose muzikat instrumentale mua më qetëson një shmase. Si person kur jam në një gjendje të timen shumë të ngarkuar të ditës, por shikoni shumë energjike sepse unë i zbatoj të gjitha nga këto gjërat që juve ju thash. Ndryshe nuk do t'ju thoja. Ndryshe nuk do ta merja këtë sfidë dhe do ta bëja njësoj me ju. Un po heq kafen, jam një person që në jetën time e kam nisur shumë shpejt. Gjyshe më ka mësuar që në moshë të vogël kafen, që 6 vjeçe, kafen turke dhe un për shkak të pamundësisë shumë herë në pjesën e adoleshencës, por dhe në pjesën time të rinisë, që duhet të bëja më shumë se 2 punë, duhet të mbaja sy të hapur dhe pija shumë doza të larta kafeine. Dhe një nga problematikat e depresës ka qenë kafeina. Mbajtja dhe akumulimi kafeines për vite të tëra në trupin tim shkaktoi pikërisht uljen e impulsit nervor. Ulja e impulsit nervor e cila solli pastaj pjesën e depresës. Kështu që bëni shumë kujdes me kafeinën. Është një përbërje kimike e cila lidhet shumë me gjakun dhe bën të mundur që të keni varësi ashtu si kurse nikotina, ashtu dhe kafeina. Është shumë, po shumë e dëmshme. Dhe unë sot nga 4-5 doza kafeje dhe kafe ekspresi, në ditë kam arritur minimalisht deri në 2 dhe 1. Pra në këtë deri në fund të sfidës do arrit deri në një kafe në ditë vetëm në mëngjes. Kështu që filloni të shmangni këto gjëra të cilat ne na i kam trashëguar të parët dhe nga mënyra se si kemi marrë, nuk kemi përpjekur që ti sheshojmë me kohën, kështu që nuk është kur vonë që ti bëni këto gjëra, ma besoni këtë pjesë. Dhe metoda e fundit që ju a rekomandoj është metoda që të deskonektoheni, pra të largoheni shpesher nga kompjuteri, nga Instagrami, nga rrjetet sociale, të shliroheni, të dilni në natyrë, të flisni me një mik, të flisni me një person që ju motivon, që ju bën të ndjeni mirë, që merrni energji pozitive. Pra largoheni, mos e bëni pjesë të rutinës tuaj sado që punoni, unë kam rastisur dhe me goca që punojnë si social media manager, që marrin iniciativa të ndryshme dhe shpesher nuk janë mirë me stresin. Në privat, më kanë thënë që nuk jam mirë dhe marrë konsulta në psikolog sepse nuk ndihem mirë. Kjo është një nga arsyet
që unë do t'ua them gjithmonë që juve, pavarësisht dëshirës së madhe për të punuar dhe për të bërë lek, pavarësisht kësaj dëshire të madhe, duhet të dini një gjë që nëse nuk e respektoni siç duhet veten dhe sa duhet veten, dhe nëse nuk jem, i jepni prioritet mendësisë tuaj dhe mirëqenies tuaj mendore, lekët ashtu si do t'i merrni, ashtu dhe do t'i harxhoni, sepse do të keni probleme me shëndetin. Dhe problemet me shëndetin janë probleme që nuk shërohen kollaj dhe nuk kalohen kollaj. Ma besoni këtë pjesë. Nuk kalohen sepse do ju duhen terapi pas terapie, do ju duhen shumë shpenzime të mëdhaja që juve të merreni me shëndetin. Unë shpesh herë më thon që mënyra se si i bërtas të vërtetat është egoizëm nga ana jote, por jo, nuk është egoizëm, është një e vërtet që personat që rrethohen për Kristin, nga Kristi, duhet ta mësoni këtë pjesë. Duhet ta mësoni këtë pjesë sepse në botën e madhe online ka më shumë mashtrime se sa të vërteta. Ma besoni këtë pjesë, unë punoj me të huaj, më shumë me të huaj, dhe bota europiane ka njohur më shumë pjesën më përpara se ne, 30 vite më përpara se ne botën online, ne po e njohim tani, dhe mashtrime të ndryshme që mund të hasni do të hasni, sepse një nga gabimet më të mëdha që ju bëni dhe që e çoni veten në stres të vërtet, është që ju nuk e pyesni personin nga ku po merrni një trenin. Çfarë certifikime ka, ku ka bërë, si, çfarë ka dhënë, çfarë kontributi ka dhënë, a i kanë të vërtet këto dyqane që po ju mësojnë, këto gjëra që po ju mësojnë, a i kanë vërtet t'ju atregojnë me fakte, sepse do që japin trajnime për çuna që s'kan asnjë gjë dhe japin trajnime për gjëra të cilat ma vërtet më vjen keq që i bëjnë këto, sepse në rast të parë duhet të kuptojnë që duhet punojnë me veten. Puna me veten duhet ta bëni ditë për ditë, goca. Jo vetëm se mori Kristi këtë iniciativë, jo vetëm se u futët në një grup sepse kanë parë u futën dorën goca dhe kanë shkruar në privat që kam këtë problem me ankthin, me depresionin dhe i kam thënë që të duhet përveç kësaj pjese që të punosh me veten, të duhet të marrësh konsulta me një psikiatër, me një neuropsikiatër dhe një psikolog. Në momentin që unë i kam thënë që duhet i bësh këto, sepse unë jam e sinqert dhe unë nuk mund të jap ty absolutisht instruksione që jep një profesionist siç është psikologu apo neuropsikiatri, sepse nuk jam e specializuar për këtë fushë. Kam bërë në shkollë, por kam bërë lëndë specifike, por nuk jam e fushës. Kështu që çdo njëri duhet të mësojë që ka vendin e vet për sa i takon dhe njerëzit duhet të mësojnë që duhet të drejtohen tek profesionistët dhe jo tek amatorët. Ju këtë gjë duhet ta bëni shumë mirë. Duhet ta bëni shumë mirë dhe duhet ta kuptoni tani më pas 4 vitesh online kush është shumë e vërtet Kristi që të jesh mentore, duhet së pari të jesh e specializuar. Po, shumë e vërtet. Në këto 3 minuta, në fund, unë do t'ju jap një e-book që ju kam përgatitur skemën me 4 hapa të thjeshta për të ndërmarrë një zakon të mirë, është shumë e rëndësishme, do ju a dërgoj në grup, që të ashtu do ju dërgoj dhe një do ju dërgoj edhe një website në të cilën mundet të aksesoheni dhe të merrni instruksione për aktivitetin fizik, për të vënë muskujt në funksionim, okay? Kështu që nëse keni pyetje, i shfrytëzoni që t'i bëni, po hap pak chatin që t'i shikoj se çfarë pyetje keni bërë dhe t'i shikoj më mirë këto. Atëherë. Kjo më ndodhe mua kafen, ka filluar ta pi pa sheqer. Kjo është shumë e vërtetë, edhe vajza ime pinte me qumësht dhe i rinte stomaku i fryrë, thot Elvira, dhe vuante derisa e gjeti nga se i pinte pasi bëri testin e intolerancës. Është shumë e vërtet, Kristi thot që ti jesh mentore, duhet së pari të jesh specializuar, të kesh shumë eksperienca dhe dëshmi të rezultateve të punës tënde. Dasuri. Është shumë e vërtet kjo pjesë. Është shumë shumë e vërtet që duhet të kesh rezultate dhe rezultatet janë ato që flasin më shumë. Unë gjithmonë në trajnimet e mia individuale kur përsa i përket zhvillimit personal, i marr individuale sepse nuk mund ta konceptoj dot një zhvillim personal, nuk mund ta konceptoj dot qofse bëhet në grup. Unë se konceptoj dot sepse këtu në Europë, në standardet e Europës, në qofse një person të rrethet ty si mentore, nuk ka të drejtë aty grupi, se çfarë ka kaluar ai, sepse këta i quaj si marrja e informacioneve të tyre të brendshme dhe nuk dihet në konfort personi që të shprehet. Ju lutem i mbyllni pak zërat.
nuk ndihet në komfort, kështu që unë nuk i kuptoj dot kur bëhen trajnime në grup për zhvillim personal, realisht. Zhvillimi personal është individual dhe juve këtë që duhet ta kuptoni. Nuk ka zhvillim personal në grup. Nuk ka. Ato janë trajnime motivuese, po jo zhvillim personal. Janë gjëra të ndryshme. Një motivation speaker është ndryshe nga një mentor zhvillimit personal. Ma ke lexuar mendjen sot Angela. Është më së ditur. Në qoftë se ti më pyet mua, thuaj, dua të marr një seancë individuale me ty. Do ta jap falas që të më shikosh kush jam, që të më pyesësh, që të më zhbirosh kush jam unë që po të jap ty mendje. Dhe jo trajnime si bagëti, bakti, nuk e di. Më fal që po e citoj këtë gjë dhe e kam ngritur shumë herë zërin dhe do ta ngrih shumë herë zërin. Që po ju bëhet trurit të njeriu aty në Shqipëri një lavazh i shpifur, realisht. Do me thënë, unë uroj që juve t'i vendosni zbatim të gjitha këto gjëra që thashmë dhe më shkruani për gjithë këtë muaj më keni falas. Kështu që më shfrytëzoni në maksimum, më shfrytëzoni në maksimum. Për gjitha